me Gazdarin Drilon Xhepollari për të thënë dhe për të na informuar me të rrethët më të fundit nga vendi dhe bota. Drilon, përshëndetje. Drilon, mi mbrëma. Mi mbrëma, Altin, Dorisa, të ftuarve në studio, por edhe lëshkuesve të Ora Sport. Atëherë nisim me një skandal në Serincën, Itali. Baba i futbolistit Christian Shpendi, që luante Cezena, ka hyrë në fushë dhe ka dhunuar portierin e ekipit kundështar për shkak se ai gjatë pjesës së dytë zhvilloi një lojë të ashpër ndaj djalit të tij dhe e dëmtoi. Më pas kanë qenë forcat e securitys që kanë nxjerr jashtë stadiumit, por ky veprim është bërë viral në mediat italiane dhe thuhet se Cezena do të dënohet për këtë shkak. Ndërkohë, një moment historik për talentin shqiptar Elton Fikaj, i cili ka debutuar sot në panelën e Panathinaikosit. Po? Një sekund, se kjo që ka shumë e fort, që ka, do më thënë, babaj dy binjakve. Po, Christian Shpendit, njëri prej tyre luan në Serina, ndërkohë, Christian luan tek ekipit tonë kombëtar. Po, pse ka ndodhur kjo e gjitha, tani? Gjithçka ka ndodhur për shkak se djali i tij ka pasur një faull nga portieri i ekipit të Olbias dhe në fund të ndeshjes kur futbollistët po takoheshin me njëri tjetrin, babai i Shpendit nuk i ka mbajtur nervat, zbret nga tribuna në fushë dhe godet portierin kundështar. Gjithçka lidhet vetëm për një faull. Një sekond, Zhuma. Ço problemi ka tani? Jo, nuk e di tani. Tani ai nuk duhet futet në fushë në mënyrë kategorike, nuk lejohet. Është edhe gabimi security-t aty brenda. Kjo është jashtë logjikës sportive. Themi të ti largojmë këto xhesë nga kampionati shqiptar, ne i transferojmë në Itali. Edhe me rregullat që janë tani aty si takon të hyjnë në ambientin sportiv. Edhe djalit në këtë situatë. Patjetër. I uli imazhin dhe mbi të gjitha. Ne na vjen keq, ai do marrë dënim shëmbullor se atje s'falin për tilla raste. Jo djali tani. Jo djali. Jo djali s'ka lidhje me këtë pjesë, më them. Nëse dëmtimi imazhi është. Edhe djali e porjeton. Djali e porjeton, është edhe porjetimi i dëmtimit. Dhe porjetoi tolle. Patjetër se do etiketohet si djali i babait vet. E kuptoj. Do mbahet mend për këtë. E kuptoj. Drilon, vazhdojmë. Një tjetër skandal në Turqi, futbolisti kombëtar Sokol Cikalleshi bashkë me portierin e Konyaspor-it kanë ngritur zërin në klub për shkak se kanë 3 muaj pa u paguar dhe klubi vendosi që të mos i grumbulloj sot për ndeshjen me Galatasarayn. Ky lajm është bërë viral në Turqi, por edhe në media të tjera për shkak se klubi turk ka probleme financiare dhe nuk ka paguar futbollistët. Shko ka prapë në Arabinë Saudite. Mund të kthehet sërish atje. Cikalleshi me Ignatian. Prandaj tu mos shkas. Po dhe edhe në atje bëri shumë mirë kampionatin arab futbollit. Ose di. E tash. Për të vazhduar, thash edhe pak më parë, një talent shqiptar 18 vjeçar debuton me ekipin e Panathinaikosit. Nga trajneri ka marrë besimin e trajnerit turk Terim, i cili e aktivizoi në fitoren 2-1 ndaj skuadrës së Panathinaikos. Një debutimi i jashtëzakonshëm për 18 vjeçarin që dihet që të luash tek Panathinaikos është e jashtëzakonshme. Okej, mirë Drilon, sepse jemi sa i përket lajmeve ndërkombëtare shkurtimisht dy gjëra. Mbappé thuhet se ka refuzuar ofertën e Real Madridit, i cili kërkon prej kohësh dhe joshet nga një transferim në Premier Ligën angleze. Ky është raportimi nga The Times. Ndërkohë për ta mbyllur kemi vetëm një video shumë të bukur nga Klasi Modrić. Shohim se si shënon në stërvitje me Realin dhe e mbyllim. Pavarësisht se kemi goxha materiale. Okej. Mendimin e regjis, shohim, kjo është goditja e Luka Modrić, mosha, është thjesht një numër për të. Gola cilat i ka realizuar... Tani nuk e kuptova këte, qa do e thoje për këte? Për më nga qenë se kemi salin aty dhe qa veprim është duhet bëjnë për të ndalë. Shisa në një super gjerë. Ka dhe Evropiane dhe, mëse përsërisi Modrić në Evropiane këte me ne. Ja, ajo është karamele zana drillon të një kotë të një, atë kur se bënë. Si është në një këshu, nuk e di. Nuk e di, më duke ditje shumë e bukur. Sepse do duke kjo goli banane, okej. Efikasitet, mështë lënës. Mirë, Drilon, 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 faleminderit për informacionet. Do jemi prapë nesër në 17:00. Po, dhe Drilon, tëftojmë në fakt këtu në studio.